E kom Vjosa Osmanin këto, bile është Arben Ahmet, ky Arben Ahmet, kolegu jot art, mm. që o konë me një televizion përpara, kur thot Vjosa, unë veç me LDK-n jam, edhe kështu që edhe për kamerën, nëse s'jam me LDK-n, që? Krejt karriera e politike lidhet me LDK-n dhe do të lidhet vetëm me LDK-n, kurrë asnjëherë me asnjë parti tjetër. Në ditën që unë nuk jam më në LDK, nuk jam më as në politikë. Kaq, aty unë e përfundoj karrierën. Qashtu i bjen, nuk ka më në politikë. Pra, në qoftë se diçka e tillë do të ndodhte, unë nuk do të merresha, merresha më fare me politikë. Ata nuk konë më e trosh, nuk ko, nuk Qa i bjen tash, kjo e ka shkatru LDK-në art, a beshe edhe tash LDK-ja ka vot për të m'ja bo kurumin Arlind Mase, kjo është qash naive që është, kjo punë bile nuk bën as thot. Po është dokument, argument dhe cili njeri nga LDK-s ja bën kurumin me qëto. Po Lumiri një votë e ka, jo, jo 14. Pra, qëre, aty jenë po, dy rryma mrena LDK.